ndërtimit nuk marrin 600 euro. Nga Korça, ku ka vijuar turin e bisedimeve për reformën në pensione, kryeministri Edi Rama tha se me rritjen e jetgjatësisë duhet të shikohet edhe koha e daljes në pension. Në këtë pikë Rama tha se brenda pak ditësh do të bëhet e ditur edhe bonusi që do të përfitojnë pensionistët në fund vit, duke cilësuar këtë si hapin e parë të skemës që do të pasohet më pas nga rritja e pensioneve. Ne jemi sot në kushtet kur ka filluar të na hapet mundësia që ne të rrisim pensionet. Dhe ne tani do të fillojmë rritjen e pensionet. Unë ja kam thënë troç, është qëllimi, është krye qëllimi i Partisë Socialiste, sepse dhe është qeshia mbitore e gjithë rritjes përgjithshme të ekonomisë që rrit pagat. Kjo është qeshia mbitore, por ju kam thënë nuk jemi në gjendje ta rrisim. Do t'i indeksojmë, po për t'i rritur që të ndërhyjmë me më shumë nuk jemi në gjendje. Sot ne mund të flasim për mundësi. Pse? Sepse edhe ky vit, po ta shikojmë, është një vit me rritje të ardhurash. Sipas Ramës, qeveria rriti skemën e pensioneve me më shumë se 300.000 kontribues, tërsa paralajmëroi se nuk do të pranohen më deklarimet e pagave që nuk janë në përputhje me realitetin, të cilat sipas tij në këtë mënyrë konsiderohen si vjedhje të pensioneve.